Si, si ju duk vizita e Blinkenit, profesor? Po, ishte një, domethënë, një gjë pozitive për Shqipërinë në radhë të parë, për shkak që konfirmoi hapjen e bazës ajrore e tjerë dhe gjërat, domethënë, aliancën me Shqipërinë si vend aliat, por këtu edhe pse Blinken nuk e pa të arsyeshme të deklarohet për politikat do njëherë nga të restarët të qeverisë Kurti dhe e latën në nivel më të ulë të diplomacisë, si që është zëvendësit të ti dhe të ambasadorit Hovenir në këtu në Prishtinë, dhe nuk tham, u morë vetëm e fjallë të përgjithshme. Kryeministri Shqipërisë shfrytëzoi rastin ta godiste edhe t'i japë të grushte ati cilin ka disa rivalitete politike, rivalitete të cilat tani po shkojnë në një fazë shumë të rrezikshme se përket Maqedonisë.